Duhet të ishte në izolim, por shijon natyrën e egër të Siberisë, Kremlini, sqaron pushimet e Vladimir Putin. Presidenti rus Vladimir Putin ka kaluar disa ditë pushimin në natyrën e egër siberiane, duke peshkuar ecur në shtigje malore dhe duke u marrë me aktivitete të tjera fizike. Video publikuar nga Kremlini të dielën shkaktoi debate pasi Putin duhet të ishte në vetë izolim për shkak se disa persona nga rreth i tij ngushtë ishin me COVID-19. Për të sqaruar keqkuptimin, Kremlini tha se pamjet ishin para se presidenti të merrte vesh për infektimin e personave pranë tij dhe futjes në vetë izolim për shkak të së cilës anulloi dhe një takim në Tadzhikistan, ku do të merrte pjesë në një samit për sigurinë. Putin gjithmonë ju është shfaqur rusëve, por edhe pjesës tjetër të botës si një burr i fortë që merret me ushtrime dhe aktivitete në natyrë. Pamjet e tij teksa ngjiste kalin gjysmë zhveshur disa vite më parë bën xhirën e botës. Këtë herë ai u filmua duke peshkuar e duke ecur nëpër livadë bashkë me ministrin e mbrojtjes Sergej Shoigu. Shokun e tij të zakonshëm në udhëtime të tilla. Sa i përket gjendjes shëndetësore të 68-vjeçarit, Kremlini tha se ai ndihet i shëndetshëm dhe pa probleme. Sipas raportimeve të autoriteteve ruse, Putin i ka marrë të dy dozat e vaksinës Sputnik V.